Universiteti Pavarësia, i vendosur në qendër të Florës, përgjatë bulevardit Florës Kel, është një mundësi e patjetërsueshme për të diplomuar në bachelor, master profesional dhe shkencor. Tërheqës dhe i këndshëm, infrastrukturë e përsosur, ambiente të boltshme dhe të mrekullueshme për zhvillimin e një mësimi cilësor dhe produktiv. Universiteti Pavarësia është mundësia më moderne dhe bashkohore në Vlorë dhe në të gjithë jugun e Shqipërisë për një arsimim të vërtetë dhe të përshtatur me tregun e punës. Mësimdhënie cilësore realizuar nga një trup prej më shumë se 50 pedagogësh efektiv, të rinj dhe me një karrierë akademike brillante, të përkushtuar dhe të formuar universitetet më të mira shqiptare dhe të huaja. Struktura mësimore organizuar në dy fakultete, atë të ekonomisë dhe shkencave shoqërore dhe atë të shkencave të aplikuara, si dhe 5 deg, ekonomi, drejtësi, shkenca politike, arkitektur dhe ingjineri informatike. Një bord drejtues me personalitetet të spikatura, në fushat e tyre në rang vendi dhe një grup miqë dhe dashamirësish të arsimit dhe të vetë universitetit e kanë shoqëruar hap pas hapi Pavarësinë në rrugën e saj 3-vjeçare. Aktivitete shkencore studentore, universitare, lokale, kombëtare dhe ndërkombëtare janë pjesë pandarë dhe intensive e jetës së këtij universiteti, duke kthyer atë në laboratorin e së artmës, në një qendër të vërtet shkencore, artistike, kulturore dhe sportive. Marrëdhënie ndërkombëtare, trupzuar në marrëveshje me universitetet Simotra dhe me përfshirje në rrjetin evropian të universiteteve e programet më të njohura të realizimit të standardeve të edukimit. Në vitin 2011, Universiteti Pavarësia rankohet me një vlerësim ndërkombëtar ndër 5 universitetet më të mira të Shqipërisë. Në janar 2012, universiteti çel ciklin e dytë të studimeve master me plot 15 tituj studimi, profesional dhe shkencor, si një vazhdimësi e sigurt. Ndërsa në qershor të 2012, pas një vlerësimi me notat më të larta nga Agjencia Shtetërore e Matjes së Cilësisë dhe strukturat e Ministrisë së Arsimit dhe Shkencës, për një proces mësimor të suksesshëm 3-vjeçar, Universiteti Pavarësia akreditohet. 30 histori suksesit të Universitetit Pavarësia në 100 vjet të pavarësisë shqiptare. Universiteti Pavarësia, një mundësie patjetërsueshme. Vendi yt është këtu.